Pirja e ujit të ftohtë ka efekte negative, ja çfarë thon ekspertët. Për një shëndet sa më të mirë, ekspertët rekomandojnë pirjen e 2 deri në 3 litrave ujë në ditë. Mirë po, a duhet ta pim të ftohtë apo të ngrohtë? Shumë besojnë se pirja ujë të ftohtë mund të ketë më shumë efekte negative se sa pozitive. Thuhet se ujë ftohtë mund të bëjë që stomaku juaj të kontraktohet, duke bërë kështu procesin e tretjes më të vështirë. Disa studiues të tjerë gjithashtu besojnë se trupi duhet të punojë më shumë nëse pini ujë në temperaturën 9-4 gradë. Por sa është e vërtet kjo? Në një studim të vogël, konsumimi ujë të ftohtë ndikon në trashjen e mukozës së hundës, duke e bërë më të vështirë ajrin të kalojë nga hundët, ndërsa konsumimi ujë të ngrohtë ka efektin e kundërt, duke e bërë frymarrjen më të lehtë. Në një studim tjetër thuhet se pirja ujë të ftohtë është e lidhur me migrenën apo dhe me dhimbjen e kokës. Sipas mjekësisë kineze, pirja ujë të ftohtë me vaktet besohet se krijon një çekuilibër brenda trupit, prandaj ushqimi sipas kinezëve duhet të hahet me ujë të ngrohtë. Gjithashtu, nuk ka prova të mjaftueshme për këtë teori. Megjithse uji i ftohtë duket se bën mjaft dëme për organizmin tuaj, ai ka edhe disa benefite të tilla si balancon temperaturën pas stërvitjes. Pirja e ujit të ftohtë mund të parandalojë mbingrohjen e trupit tuaj pas një seance të vështirë stërvitjeje. Konsumimi i ujit të ftohtë ja bën trupit më të lehtë të rikthejë temperaturën normale. Mund të sigurojë energji. Uji i ftohtë është dëshmuar se mund të sigurojë trupit tuaj më shumë energji gjatë ditës, edhe pse nuk ka ndonjë studim të mirëfillt në këtë aspekt. Mund të promovojë humbjen e kalorive sipas disa ekspertëve. Uji i ftohtë ndihmon në mirëmbajtjen e peshës, duke rritur kështu shpenzimin e energjive apo kalorive.